Zoti kryeministër, kur do bëni publik programin tuaj qeverisës për mandatin e tretë, nëse do të bëni, nëse do keni një të tillë që zhvilletarë të kenë mundësi për të ballafaquar dy programet, ato të maxhorancës me ato të opozitës jashtë parlamentare. Faleminderit. Qytetarët e kanë shumë thjesht, duhet ballafaqojnë karakteret. Pastaj sigurisht edhe programet. Pastaj edhe çfarë është bërë dhe kush mund të bëjë më shumë. Po kjo fillon nga karakteret. Nga karakteri i leadershipit, nga karakteri i forcës politike, nga karakteri i forcave politike. Dhe besoj që qytetarët kështu mendojnë gjithmonë në fakt kur votojnë. Pastaj sigurisht edhe programet kanë peshën e vetë. Ne e kemi thënë me kohë që ne do të ndajmë me qytetarët një platformë për Shqipërinë e vitit 2030. Sepse praktikisht ne jemi në kushtet kur nuk mund të flasim me qytetarët për thjesht një program elektoral për të marrë në dorë punët e vendit, po duhet të flasim për një vizion dhe për ecurinë e mëtejshme të punëve të vendit bazuar mbi çfarë është bërë, që është krejt e pamjaftueshme në raport me atë që duhet bërë, dhe për të ndarë me qytetarët bindjen tonë se vetëm ne jemi në gjendje të bëjmë atë që qytetarët duan dhe që ne duam dhe që ditë bashkë duam. Kështu që së shpejti besoj që do të kemi mundësi ta ndajmë këtë vizion me qytetarët.